अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Meqë para këtij turneu të fundit, kisha mbajtur një varg hutbesh lidhur me jetën dhe veprat e sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilët kishin marrë pjesë në luftën e Bedrit. Prandaj do të rifilloj këtë temë me hutben e sotme. Sahabiu i parë për të cilin do të flas në këtë hutbe është Hazret Omara ibn Hazm radhiyallahu anhu. Hazret Omara radhiyallahu anhu ishte një prej atyre 70 sahabëve të cilët kishin marrë pjesë në beslidhjen e dytë. Dy vëllezërit e tij, Omra ibn Hazm dhe Muammar ibn Hazm, ishin gjithashtu sahabë të profetit sallallahu alaihi wasallam. Nëna e tij quhe Khalida bint Enes. Ai kishte marrë pjesë në të gjitha betejat dhe luftrat e profetit sallallahu alaihi wasallam, përfshirë këtu edhe luftën e Bedrit dhe Uhudit. Në ditën e fitores së Mekës, ai mbante flamurin e Benu Malik ibn Nejarit. Pas hijretit në Medinë, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur vëllazëri midis tij dhe Muhriz ibn Nadla radhiyallahu anhu. Hazret Umara ibn Hazmi radhiyallahu anhu luftoi bashkë me Khalid ibn Walidin radhiyallahu anhu kundër revoltës së rebelëve, të cilët ishin kthyer nga feja islame pas vdekjes së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai pra Hazret Umara radhiyallahu anhu kishte rënë dëshmor në luftën e Yamamas. Abu Bekri ibn Muhammedi radhiyallahu anhu ka transmetuar që kur Abdullah ibn Sahlini ishte kafshuar nga gjarpëri, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam porositi për të quar atë me njëherë tek Umara ibn Hazmi radhiyallahu anhu që t'i bënte rukje. Ai i tha: "O i dërguari i Allahut, ai është në prag të vdekjes?" Por profeti u tha sërish për ta quar atë tek Umara ibn Hazmi radhiyallahu anhu dhe siguroi që Allahu do ta shëronte atë. Këtu duhet sqaruar që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vetë ja kishte mësuar rukje dhe lutje të tjera. Nga kjo ngjarje nuk duhet të kuptojmë që maazallah i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte nevojë për rukjen e Umarës radhiyallahu anhu. Apo profeti nuk e bënte dot këtë e të tjerë.
Disa persona kishin detyra të caktuara në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe sigurisht fuqia shpirtërore dhe bekimet e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam vepronin në favor të tyre. Në Siret Ibn Hisham shkruhet që hipokritët vinin në xhaminë e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe taleshin dhe qesëndisnin me muslimanët. Njëherë, kur këta hipokrit ishin mbledhur në xhami dhe pashpritnin diçka me njëri tjetrin, i vështroi edhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Profeti urdhëroi që këta hipokrit të përziheshin nga xhamia. Ebu Ejubi radhiyallahu anhu i drejtua Omer bin Kesit, i cili përkiste fisit Benu Ghanam ibn Malik ibn Najjar dhe në kohën e ignorancës kujdesi për idhujt. Pra, Ebu Ejubi e tërhoqi zvar Omer bin Kesin duke kapur nga këmbët dhe e nxori jashtë xhamis, ndërsa Omeri i thoshte: "O Ebu Ejub, a do të më përzësh nga kuvendi i Benu Thalabas?" Pastaj Ebu Ejubi i u drejtua Rafe ibn Bedias, i cili gjithashtu përkiste fisit Benu Najjar. Ebu Ejubi radhiyallahu anhu e mbështoli me qarqaf dhe përzuri nga xhamia duke tërhequr zvar. Ai e qelloi me dorë dhe i dha një shuplak të fortë duke i thënë: "O munafik i poshtër, qofshi malkuar, largohu nga xhamia e profetit." Hazret Omara ibn Hazmi radhiyallahu anhu ju afrua Zaid ibn Amrut dhe e kapi nga mjekra dhe tërhoqi zvarrazi dhe e përzuri nga xhamia. Pastaj ai e qelloi aq fort në gjoks me duart e tij saqë e rrëzoi për tokë. Zedi ju ankua: "Ma vrave o Omara." Omara ju përgjigj: "Të vraf Zoti o munafik. Dënimi që ka përgatitur Zoti për ty është shumë herë më i rënd. Tani e tutje mos guxo t'i afrohesh xhamisë së profetit." Gjatë luftës së Tebukut, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po udhëtonte drejt Tebukut, atij i humb deveja që quhej Qaswa. Sahabët po e kërkonin rreth për qark. Atëherë Zaid ibn Selti, i cili ishte një hebrej nga fisi Banu Qainqa, i shërbente Umara ibn Hazmit radhiyallahu anhu dhe i vinte shalat mbi devet e Umarës. Fillimisht ai kishte pranuar Islamin, por më vonë sille me hipokrizi, pra ishte bërë hipokrit. Ai ishte shprehur gjoja me thjeshtësi se përderisa Muhamedi ka deklaruar se ai është i dërguari i Allahut dhe u tregon të tjerëve ngjarjet e së padukshmes, përse nuk ditë ka vendodhjen e deves së tij. Kur Zedi kishte thënë këto fjalë, Omara ibn Hazmi radhiyallahu anhu ndodhi në praninë në shoqërinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Profeti gjithashtu mësoi atë që kishte thënë Zedi, dhe ndoshta Zoti e kishte njoftuar atë. Ai tregoi se dikush ka thënë që Muhamedi, pra ka thënë tha profeti sallallahu alaihi wasallam, që dikush ka thënë që Muhamedi u tregon të tjerëve se është i dërguari i Zotit dhe bën sikur u tregon ngjarjet e së padukshmes, ndërsa vet s'ka haber se ku i është humbur deveja. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha: "Pasha Allahun, unë nuk di asgjë përveç asaj që më tregon Allahu. Vetëm ai posedon të dijen e së padukshmes." Për të hedhur pretendimin e këtij munafiku, Allahu i Madhërisëm më ka treguar se ku ndodhet deveja ime. Ajo ndodhet në filan lugin dhe i është ngecur letari në një pemë. Shkoni atje dhe më sillni atë. Pra sahabët, duke dëgjuar porosin e profetit sallallahu alaihi wasallam, shkuan drejt atij vendi që kishte treguar profeti dhe u kthyen bashkë me deven. Pra ata e gjetën deven ashtu siç u kishte treguar profeti sallallahu alaihi wasallam. Bayhaqi dhe Abu Naimi ka shënuar që Umara ibn Hazmi radhiyallahu anhu shkoi te shërbëtori i tij, pra te
të Zaid ibn Selti dhe i tha, pasha Allahun, sot ka ndodhur diçka e çuditshme. Sapo i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nëpërmjet shpalljes hynore është njoftuar për fjalët e një njeriu, të cilat ai na tregoi edhe neve. Pra bëj fjalë për Zaid bin Seltin, i cili i shërbente Umara ibn Hazmit radhiyallahu anhu, dhe ai tha, dikush nga shërbëtorët e Umarës i tha, betohem në Allah që Zaidi kishte thënë pikërisht këto fjalë para se të vinit ju. Umara ibn Hazmi radhiyallahu anhu e zuri Zaidin nga qafa dhe i u drejtua shokëve të tij, o robërit e Allahut, kam pasur një gjarë për pranë meje dhe isha plotësisht i shkujdesur për ti. Pastaj Umara i u drejtua Zaidit dhe i tha, tani e tutje nuk kam asnjë lidhje me ty. Dhe tha, tani e tutje nuk kam asnjë lidhje me ty. Dhe sipas disa rrëfimeve Zaidi ishte penduar, kurse sipas të tjerëve ai vijoi sjelljen e tij të poshtër, pra për hipokriti dhe derisa i vdiq. Ziyad ibn Naimi radhiyallahu anhu ka transmetuar nga Umara ibn Hazmi radhiyallahu anhu se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që nëse dikush u përmbahet 4 porosive, ai bëhet musliman. Pra nëse përmbush 4 porosi, ai quhet musliman, por nëse i shmanget vetëm njërës prej tyre, 3 të tjera nuk i sjellin asnjë dobi. Ziyadi ka thënë që e pyeta Umarën se cilat ishin ato 4 porosi. Ai më tregoi se ato janë namazi, zekati, agjërimi dhe haxhi. Bindja dhe zbatimi i tyre është i obligueshëm për çdo musliman. Pra, namazi është i detyrueshëm. Cili do që i detyrohet zekati, duhet të paguajë atë. Agjërimi është kusht i domosdoshëm për çdo musliman i rritur, i cili nuk është i sëmur apo udhëtar. Po ashtu, kryerja e haxhit është një dispozitë e detyrueshme për ata që i plotësojnë kushtet. Këto janë shënuar në Asadul Ghabba. Është e çuditshme që dietarët musliman kanë paraqitur për kufizimin e muslimanit në këta libra, në këto vepra, ndërsa klerikat e sotëm, të cilët japin fetve për mosbesimin e dikujt, nxjerrin për kufizime të veta. Sahabiu tjetër, jetën e të cilit do të rrëfej sot, është Hazret Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu. Ai mbante nofkën Abdurrahman dhe i përkiste fisit Banu Azilit. Baba i tij quhej Mas'ud ibn Ghafir, ndërsa e ama Umme Abd. Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu ka qenë ndër muslimanët e parë. Koha kur ai pranoi Islamin përputhe me kohën kur Fatima binte Hattab radhiyallahu anha, motra e Umerit radhiyallahu anhu, dhe bashorti i saj, Said ibn Zaidi, kishin përqafuar Islamin. Madje përpara se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam të hynte në Dari Arqam, i cili ishte qendra e parë e muslimanëve në Mekë. Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu ka treguar se ai që i gjashti që kishte pranuar Islamin, në ngjarjen e pranimit të Islamit, ai ka rrëfyer në këtë fjalë. Ai thot, atëherë kisha fituar pak pjekuri, domethënë kisha mbushur moshën e pjekurisë dhe mund të kuptoja gjërat. Një ditë po ruaja dhe kullosja bagtin e Uqba ibn Muitit, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe Abu Bekri radhiyallahu anhu erdhën tek unë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mu drejtua mua dhe pyeti, o djalosh, a ke pak qumësht? Unë i thash, po, por më vjen keq, unë nuk mund të jap asgjë sepse jem përgjegjës për këto bagti. Ai më tha, atëherë më sill ndonjë dhi shterpe që nuk jep qumësht. Unë i solla një dhi të vogël. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam
ja lidhi këmbët dhe dalën nga dalë duke bërë dua, lëvizi duart mbi gjinët e saj, derisa ato u mbushën me qumësht. Pastaj Ebu Bekri i soli një enë dhe profeti e moli dhin. Kur e mbushi enën, ai i dha Ebu Bekrit për ta pirë atë. Kur u ngop Ebu Bekri radhiyallahu anhu, e piu edhe profeti sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ai sërish lëvizi duart mbi gjinët e saj dhe tha: "Tkuruni", e ato u tkurrën. Pra gjinët u tkurrën siç ishin në gjendjen e mëparshme. Unë i thash: "O i dërguari i Allahut, më mësoni pak nga ajo që keni recituar." Ai më fërkoi kokën dhe tha: "Je djalosh i regjur, pra je djalosh i përgatitur." Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu rëfen se ai kishte mësuar 70 sure të Kuranit direkt nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu i ka kushtuar një shënim Abdullah ibn Masudit radhiyallahu anhu në veprën e tij. Ai shkruan: Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu nuk qej nga Kureshët, por i përkiste fisit Hazili. Ishte njeri i varfër, prandaj ronte duke ruajtur bagtit e Uqba ibn Abi Mutit, i cili ishte një prej krerëve të Mekës. Pas pranimit të Islamit, ai ju kushtua tërësisht shërbimit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nga shoqëria e profetit sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Masudi u bë një prej dietarëve më të shquar të kohës. Madje shkolla Hanefi e jurisprudencës islame u obligohej thënieve dhe gjykimeve të Abdullah ibn Masudit. Ne kemi një dëshmi lidhur me diturinë e tij të gjerë. Ibn Masudi radhiyallahu anhu ka thënë që njerëzit janë në dijeni se jam njohës i mirë i librit të Allahut. Nuk ka asnjë sure apo ajet në Kur'an që të mos ja di kontekstin dhe kohën e zbritjes. Këtë dëshmi e ka kërkyer Abu Vaili, i cili gjithashtu ka thënë që askush nuk e kundërshtoi këtë deklaratë. Emri i Abdullah ibn Masudit radhiyallahu anhu gjendet në kryet e atyre 4 sahabëve, të cilët i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte zgjedhur për të dhënë mësimin e Kuranit famlar. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka shënuar në veprën e tij hyrje në komentin e Kuranit lidhur me këtë. Ai shkruan: I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam caktoi një grup mësuesish për të dhënë mësimin e Kuranit famlar. Ata kishin mësuar Kuranin përmendësh dhe u mësonin të tjerëve. Këta ishin 4 mësues më të shquar, të cilët kishin mësuar Kuranin vetëm nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe tani duhet të mësonin të tjerëve. Nën kujdesin e tyre ishin edhe sahabë të tjerë, të cilët gjithashtu u mësonin Kuranin të tjerëve, por emrat e këtyre 4 sahabëve të zgjedhur janë kështu: Hazrat Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu, Hazrat Salim Maula Abu Huzaifa radhiyallahu anhu, Hazrat Muaz ibn Jabal radhiyallahu anhu, Hazrat Abi ibn Ka'ab radhiyallahu anhu. Ndër këta sahab, 2 të parët janë muhajir, ndërsa 2 të fundit janë ensar. Për sa i përket pozitës shoqërore, Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu që një punëtor i thjesht, Salimi ishte një rob i liruar. Pra ka qenë sklav, të cilin e kishte liruar Abu Huzaifa radhiyallahu anhu. Muadh ibn Jabali dhe Abi ibn Ka'bi radhiyallahu anhum ishin ndër pasanikët e Medinës. Pra i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte caktuar mësues nga çdo grup shoqëror. Dhe sipas një hadithi, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që mësoni Kur'an nga këta 4 persona: Abdullah ibn Masud, Salim Maula Abu Hudhaifa, Muadh ibn Jabal dhe Abi ibn Ka'ab. Këta 4 kishin mësuar tër Kur'anin drejt për drejt nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe kishin përmirësuar lëshimet dhe gabimet e tyre duke i recituar përmendesh. Megjithatë,
Përpos tyre ishin edhe sahabë të tjerë të cilët vazhdimisht mësonin disa pjesë të Kuranit nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sipas një transmetimi, njëherë Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu dhe Omer ibn Hattabi radhiyallahu anhu shqiptuan të njëjtën fjalë në dy mënyra të ndryshme. Hazrat Omeri radhiyallahu anhu e ndaloi Ibn Masudin dhe e kërkoi të korrigjonte shqiptimin. Por Ibn Masudi radhiyallahu anhu këmbënguli se ashtu e kishte mësuar atë fjalë nga profeti. Atëherë Omer ibn Hattabi radhiyallahu anhu e shoqëroi atë te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ju ankua që Ibn Masudi po bënte gabim në recitimin e Kuranit. Profeti sallallahu alaihi wasallam urdhëroi Abdullah ibn Masudin për të recituar. Kur dëgjoi recitimin e tij, profeti sallallahu alaihi wasallam tha që ai kishte lexuar tamam pa asnjë gabim, pra nuk kishte bërë asnjë gabim. Atëherë Omeri radhiyallahu anhu i tha profetit, për mua më keni këtë fjalë me një shqiptim tjetër. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ngushëlloi që edhe ai e kishte mësuar mirë atë fjalë. Pra nga kjo ngjarje, Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka nxjerr përfundimin që numri i sahabëve të cilët mësonin Kuranin famlar nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte më shumë se 4. Pra numri i këtyre sahabëve ishte më shumë se 4. Sipas një transmetimi, i pari që recitoi Kuranin famlar publikisht në qytetin e Mekës pas të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu. Sipas burimeve, njëherë disa sahabë po bisedonin me njëri tjetrin se Kureshët ende nuk kishin dëgjuar fjalët e Kuranit me zë të lartë. A mund ta guxonte dikush nga sahabët për të recituar Kuranin para tyre? Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu pranoi këtë sfidë. Shokët i thanë që mohuesit do të rrihnin atë. Shokët i thanë që mohuesit do të rrihnin atë sepse ai ishte një punëtor i thjesht. Më mirë të ishte dikush me pozicion të lartë në shoqëri dhe lidhje fisnore që të kishte mbrojtje, të kishte mbështetje nga populli, në rast se do të qelloje nga mosbesimtarët. Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu përgjigj trimërisht: "Vëllezër, mos u shqetësoni për mua, sepse do të më ruaj Allahu." Kështu, këta sahabë kishin një besim të fuqishëm. Të nesërmen në të gëdhir, Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu nisi të recitonte Kuranin me zë të lartë, me mu pranë Qabes, në vendin e quajtur Muqami Ibrahim, duke thënë Bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahman, Allama al-Quran. Pra kurejshët që kuvendonin me njëri tjetrin u habitën dhe u acaruan nga ky veprim, nga kjo sjellje e Abdullah ibn Masudit radhiyallahu anhu. Dikush tha se këto ishin po ato fjalë që recitonte Muhamedi në bisedat e tij. Të gjithë u quan në këmbë dhe filluan të godisnin Ibn Masudin në fytyrë, por ai nuk e ndërpreu recitimin dhe vazhdoi aq sa kishte dashur të recitonte. Kur u kthye Ibn Masudi radhiyallahu anhu te sahabat, ata i shprehen keqardhje duke parë shenjat e grushteve në fytyrë dhe i thanë që ata kishin frikë pikërisht për këtë trajtim. Por Abdullahu trim u përgjigj shokëve të tij: "Unë kur nuk e kisha shpërfillur këta armiqtë të Zotit aq satanik kur ata më godisin mua. Nëse doni, mund ta bëj këtë prapë edhe nesër." Sahabët i thanë: "Jo, kaq mjafton, sepse ti i ke detyruar mohuesit të dëgjojnë ata që e urren." Pas pranimit të Islamit, Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu rrinte pranë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Abdullahu i shërbente profetit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa ai kishte i thënë: "O Abdullah, nëse më dëgjon zërin dhe nuk sheh perde në derë, mund të hysh lirisht në shtëpi, pa pasur nevojë të kërkosh leje." Pra, kur gjende perdeja te dera, ai nuk mund të vinte
sepse ishin gra brenda, ndërsa kur dera që i hapur dhe perdhja i ishte hequr, ai mund të hynte lirisht. Kjo tregon se ai mund të hynte në shtëpi kur nuk gjendeshin gra në shtëpi. Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu i shërbente profetit për çdo nevojë. Ai ia veshte këpucët, e shoqëronte profetin kur ai dilte jashtë, madje kur profeti sallallahu alaihi wasallam lahe për a bënte ghusl, Abdullahu qëndronte në këmbë duke mbajtur perden. Sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam e thërrisnin Abdullahun me nofkën sahibu sivak, ndërsa në një transmetim tjetër i janë atribuar nofkat sahibu sivak, sahibul wasad dhe sahibun na'alain. Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu ishte një shoqërues i besueshëm i profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili kujdesi për shtratin, misvakun dhe shapkat e profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj i ishin atribuar këto nofka. Po ashtu ai siguronte ujë për abdes. Abu Melihu radhiyallahu anhu ka transmetuar që kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bënte ghusl, Abdullahu radhiyallahu anhu siguronte perde dhe e zgjonte nga gjumi, dhe kur e shoqëronte të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në për udhëtime, mbante armë për ta mbrojtur atë. Abu Musa al-Ashari radhiyallahu anhu ka transmetuar se ata i kishin ardhur nga Jemeni dhe duke parë hyrje dalje të shpeshta të Abdullah ibn Masudit radhiyallahu anhu dhe të nënës së tij në shtëpinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, kujtonin që Abdullahu dhe nëna e tij ishin nga familja e profetit. Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu mori pjesë në të dyja hijrete, si ndaj Abisinis, po ashtu edhe drejt Medinës. Ai qëndroi bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam në betejat e Bedrit, Uhudit, Handekut, si dhe në beslidhjen e Pemës. Pas vdekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam, Abdullahu radhiyallahu anhu mori pjesë edhe në luftën e Jermukut. Hazrat Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu ishte ndër ashra mubashira, pra për atyre 10 sahabëve të cilëve i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u kishte dhënë myshdën e xhenetit po në këtë jetë. Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu ka kontribuar edhe në përfundimin e Abu Jehlit në Bedr. Kur mbaroi lufta, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "A mund të njoftosh dikush për gjendjen e Abu Jehlit, për fatin e Abu Jehlit?" Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu shkoi më një herë dhe i gjeti Abu Jehlin. Ai, pra Abu Jehli, kishte marrë plagë të rënda dhe ishte në gramat e fundit. Djelmoshat e Ifrait, pra 2 djemt e Ifrait, e kishin lënë në këtë gjendje. Ibn Masudi radhiyallahu anhu e zuri nga mjekra dhe pyeti: "A je Abu Jehli?" Ndonse i lënduar rënd, ai u përgjigj me kryenetësi, me arrogancë: "A keni vrarë ndonjë udhëheqës më të madh se unë? Sikur të mos vdisja nga dora e një bujku." Pra, atë e kishin goditur 2 djelmoshat e Medinës. Hazret Kalifi II radhiyallahu anhu ka përshkruar këtë ngjarje në Tefsir e Kabir dhe ka treguar që armiqt e Allahut gjithmonë plasen nga marazi dhe digjen tërë jetën në zjarrin e smirës. Madje edhe atëherë kur lëshojnë dëshpërimisht këtë botë. Ai shkruan: Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu rëfen: "Pasi që pushoi lufta, e pash Abu Jehlin duke rënkuar nga plagat e marra. Unë i afrova dhe i thash: "Si ke hallin?" Më tha: "Nuk mërziten për vdekjen, sepse ushtarët vdesin, por brengosem se më kanë sjellë në këtë gjendje 2 djelmoshat e Medinës. Unë jam në qastet e agonisë. Nëse mundesh më bëjni nder, më prej kokën që t'i jap fund kësaj vuajtje, por më prej kokën me qafë të gjatë, sepse ashtu generalve ashtu u pritet koka." Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu u përgjigj: "Nuk do ta fal kursesi as dëshirën e fundit."
dhe do të pres kokën afër mjekrës, kështu që presën e shpatës ai e vuri afër mjekrës dhe i apreu kokën. Hazrat Kalifi Dyutër Dilano komenton: "Vini re, sa përvolues ishte ky zjarr që shkrumbonte Abu Jehlin. Ai gjithë jetën digje nga brenga se nuk arriti të ndalonte misionin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa tani, kur i erdhi vdekja, përpëlite nga dhimbja se përse u vra nga dy djelmoshat të parëgjur të Medinës. Madje nuk i u plotësua as dëshira e fundit dhe atij u pret koka afër mjekrës. Pra, ai i dha lamtumir botës duke u përvoluar në lloj zjarresh." Kur Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu mërgoi në Medinë, ai u strehua në shtëpinë e Muadh ibn Jabelit radhiyallahu anhu. Sipas disa burimeve, ai i ndenjë në shtëpinë e Saad ibn Huthaimës radhiyallahu anhu. Në Mekë, Zubair ibn Awami radhiyallahu anhu ishte bërë vllai i tij, ndërsa në Medinë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e bëri vlla me Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Fillimisht ai hasi shtrëngesë ekonomike. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam krijoi kushte për banimin e muhaxhirëve të Mekës pranë xhamisë së tij, disa persona të fisit Banu Zuhra treguan pakënaqësi për të pranuar Abdullah ibn Masudin radhiyallahu anhu pranë tyre, sepse ishte njëri modest dhe i varfër. Ata veten e konsideronin me status në shoqëri, ndërsa Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu ishte njëri punëtor dhe i thjesht. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mësoi sjelljen e tyre, i shtyrë nga sedra për shërbëtorin e tij të varfër dhe të pafuqishëm, profeti u tha: "A Zoti më ka dërguar mua për këtë arsye, që të vazhdoni me kësaj ndasi në shoqëri? Zoti kur nuk e bekon atë popull që ia mohon të drejtën të pafuqishmit." Më vonë profeti sallallahu alaihi wasallam i sanksionoi i dha Ibn Masudit një trual afër xhamisë së tij dhe Banu Zuhran e çoi në një çoshe mbrapa xhamisë. Pra e largoi nga xhamia. Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu ka transmetuar që një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam më kërkoi që të recitoja surën Nisa. Unë i thash: "O profet, si mund të recitoj diçka nga Kurani kur ajo ju është shpallur juve?" I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u shpreh: "Më pëlqen të dëgjoj kur reciton dikush tjetër." Pastaj vazhdova të recitoja derisa mbritën ajetin: "Fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida." Andaj, si do të jetë kur do të sjellim një dëshmitar nga çdo popull, dhe ty do të sjellim si dëshmitar mbi të gjithë ata. Sa po dëgjoj këtë ajet, lotët e përshkuan profetin dhe ai i tha për të ndalur. Njëherë, Hazrat Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhu, kalifi i muslimanëve, përqendronte në fushën e Arafatit, kur ju paraqit një person dhe i tha: "O prijes i besimtarve, kam ardhur nga Kufa. Aty kam parë një njeri i cili shkruan ajetet e Kuranit nga kujtesa." Omeri radhiyallahu anhu shpreh me zemërim se kush është ai person. Ai u përgjigje friksuar: "Abdullah ibn Masudi." Kur dëgjoi këtë emër, ai menjëherë u qetësua dhe tha: "Për këtë punë nuk konsideroj askënd më të denjë se Abdullah ibn Masudi." Hazrat Umeri radhiyallahu anhu ka transmetuar që një natë Abu Bekri radhiyallahu anhu dhe unë bashkë me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam po ktheheshim, edhe kaluam pran Abdullah ibn Masudit radhiyallahu anhu, teksa ai po falte nafile dhe recitonte Kuranin me zë të lartë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ndaloi dhe filloi të dëgjonte atë. Pastaj Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu bëri ruku dhe ra në sejdë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha: "O Abdullah, çfarë do që do të kërkosh, do të jepet." Me të thënë këto fjalë, profeti u largua dhe tha: "Ai që dhe freski duke lexuar Kuranin, duhet të mësoj atë nga Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu."
Kjo hadith është transmetuar nga Musned Ahmed ibn Hanbali radhiyallahu. Abdurrahman ibn Yazidi radhiyallahu anhu ka transmetuar që një herë shkuam te Hudhaifa radhiyallahu anhu dhe e pyetëm, na tregoni emrin e atij personi i cili i shëmbëllen më së shumti të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në sjellje që të mësojmë prej tij dhe t'ia dëgjojmë fjalët profetike. Hazrat Huzaifa radhiyallahu anhu u përgjigj, njeriu më i ngjashëm me profetin sallallahu alaihi wasallam është Abdullah ibn Masudi. Imam Buhariu ka sjell një hadith në veprën e tij, i cili gjithashtu hedh dritë mbi modelin e shkëlqyer të Abdullah ibn Masudit radhiyallahu anhu. Të shtyrë nga dëshira e madhe për të ndjekur gjurmët e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe për t'i përmbajtur praktikës së tij, njerëzit gjithmonë i pyesin sahabat se kush njasonte më së shumti me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në sjellje morale, veti dhe vepra, ndër të gjithë shokët e tij. Kur kjo pyetje i shtroi Hudhaifës radhiyallahu anhu, ai thoshte, sipas dijes sime, në sjellje, lëvizje, morale dhe zakoni, Abdullah ibn Masudi ka më shumë ngjashmëri me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta për këtë arsye i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që unë i pëlqej po ato gjëra për ummetin tim që i pëlqejnë Abdullah ibn Masudit. Alqama radhiyallahu anhu ka transmetuar që kur sahabët kishin nevojë të përshkruanin hijeshin, moralin dhe maturinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ata jepnin gjithmonë shembullin e Abdullah ibn Masudit. I biri i tij Ubaydullahu radhiyallahu anhu ka thënë që Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu zgjohej për tahajjudin kur njerëzit ishin ende në gjumë. Një natë dëgjova teksa po këndonte Kur'anin dhe zëri i tij ngjante gumzhimës së bletave. Ali radhiyallahu anhu ka transmetuar që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që nëse duhet të caktoja dikë si kryetar pa kërkuar këshill prej askujt, ai do të ishte Abdullah ibn Masudi. Në Tabqatul Kubra shënohet një transmetim të Aliut radhiyallahu anhu se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha që nëse do të zgjidhte si kryetar jashtë këshillit të muslimanëve, ai do të ishte Abdullah ibn Masudi. Sipas një rrëfimi tjetër, Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu kishte thënë që pas pranimit të Islamit, ai kurrë nuk kishte bërë gjumë pas lindjes së diellit. Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu e donte familjen e tij. Para se të hynte në shtëpi, kollite pak që familja e tij të alarmohej, të njoftohej për ardhin e tij. Bashortja e tij Zainab radhiyallahu anha ka transmetuar që një herë Abdullahu hyri në shtëpi teksa një plak po më varte hajmali. Por kur e pash Abdullahun, nga frika e fsheha atë hajmali poshtë shtratit. Ai erdhi dhe ul pranë meje. Ai më ushtroi dhe pyeti se çfarë kisha vënë në qafë. Unë i thash se ajo ishte hajmali, ai e hoqi dhe hodhi tutje. Pastaj tha që familja Abdullahut është e pastër nga çdo lloj shirku dhe tha se ka dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë, me të vërtet yshtjet, hajmalit dhe nuskat janë veprat e shirkut. I thash, syri im lotonte dhe shkoja tek filan qifut dhe kur më lexonte rukje, unë qetësohesha. Abdullahu tha, kjo është puna e shejtanit, do të mjaftonte të thuaj ashtu siç thoshte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Adhibil ba'sa rabbin nas, ishfi anta shafi, la shifa illa shifauka, shifaun la yughadiru saqama. Hiqe mundimin o Zoti i njerëzve, ti je shëruesi, nuk ka shërim tjetër përveç shërimit tënd që nuk lë të sëmur pa shëruar. Kjo është porosi edhe për ata njerëz të cilët për të gjetur derman problemeve të tyre shkojnë te dervisha dhe shehlera, të cilët tërë ditën pijnë hashash dhe drog, që kur nuk u afrohen namazeve.
Një herë Abdullah shkoi në shtëpinë e shokut të tij Abu Omerit për të takuar atë. Abu Omeri nuk qej në shtëpi, prandaj ai e përshëndeti bashortin e tij dhe i kërkoi ujë. Ata s'kishin ujë për në shtëpi, por gruaja Abu Omerit me njëherë e dërgoi shërbëtorin e saj te fqinji për të marrë ujë. Ajo vonoi shumë dhe kur u kthye në shtëpi, gruaja e Abu Omerit e qortoi fort dhe e mallkoi. Duke parë këtë ngjarje, Abdullahu i etur u kthye mbrapsht. Të nesërmen kur e takoi Abu Omeri, ai e pyeti arsyen e largimit të tij kaq të ngutshëm që nuk priti dot as për ujë. Ai u përgjigj: "Kur gruaja jote mallkoi shërbëtoren, mu kujtuan fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam, që nëse dikush mallkon dikë të pafajshëm, atëherë mallkimi i bie atij që mallkon. Në atë çast mendova që nëse shërbëtoria do të ishte e pafajshme, atëherë bie që do të bëhesha shkak për kthimin e atij mallkimi dhe vendosa të largohesha e të mos prisja as për ujë." Kjo është shkalla e druajtjes së tyre ndaj Zotit, që ruheshin nga situatat ku kishin me mëdyshje sado i vogël që mund të tërhiqnin zemërimin e Zotit. Abdullah ishte zeshkan me shtatë shkurtër e të hollë, përdorte veshje të bukura dhe gjithmonë përdorte parfum. Talha radhiyallahu anhu ka transmetuar që Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu njihe nga aroma. Aliu radhiyallahu anhu ka treguar që një herë dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e porositi Abdullahun për të ngjitur në pemë. Sahabat që ja vështronin pulpat e holla dhe të dobta filluan të qeshin e të taleshin me të. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u tha: "Përse po qeshni? Në ditën e Kiametit peshorja e veprave të Abdullahut do të jetë më e rëndë se mali i Uhudit." Abdullahu mbante flokë të gjatë, të cilët vinin deri në qafë, dhe kur falte namazin i kapte ata pas veshve. Zaid ibn Wahbi radhiyallahu anhu ka transmetuar që një ditë isha pran Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu, kur i erdhi Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu. Me që ishte i shtatë shkurtër, ai nuk dallohej ndër njerëz që ishin ulur. Kur Omeri radhiyallahu anhu e pa, ai buzëqeshi. Pastaj filloi të bisedonte me të, duke bërë edhe shaka. Abdullahu qëndroi në këmbë për aq kohë sa foli me Omerin radhiyallahu anhu. Kur mbaruan bisedë, Abdullahu largua nga kuvendi, ndërsa Omeri radhiyallahu anhu e vështronte derisa ai u zhduk. Pastaj Omeri radhiyallahu anhu tha: "Ky njeri i ngjan kazanit, mbushur me dije dhe urtësi." Pozita e tij e lartë mund të kuptohet vetë nga një rrëfim kur Muaz ibn Jabelit radhiyallahu anhu i erdhi qasti vdekjes. Njerëzit i kërkuan ndonjë porosi apo këshill. Ai u tha që besimi dhe dija kanë një shkallë të lartë dhe çdo kush që i synon ato me qiltërsi dhe përpjekje të sinqerta, me siguri ia del kësaj pune. Ai gjithashtu përmendi emrat e 4 sahabëve të shquar, të cilët ishin dietar me vepra, dhe një prej tyre ishte Abdullah ibn Masudi radhiyallahu anhu. Pas vdekjes së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Omeri radhiyallahu anhu e caktoi si murabbi për arsimin dhe edukimin e banorëve të Kufës, ndërsa Amar ibn Yasirin radhiyallahu anhu e caktoi guvernator. Ai u shkroi banorëve të Kufës: "Këta dy janë sahabë të zgjedhur të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Janë njerëz të veçantë, të cilët kishin marrë pjesë në luftën e Bedrit. Duhet të bindeni të gjitha porosive të tyre dhe kushtojeni vëmendje fjalëve të tyre. Unë e konsideroj Abdullah ibn Masudin më të mirë se unë." Kur Abdullah ibn Masudi ishte në sëmundje, në të cilën ai edhe ndroi jetë, e vizitoi Usmani radhiyallahu anhu. Ai e pyeti: "A keni ndonjë hall?" Abdullah u përgjigj: "Nëse më pyesni për shqetësimin, më bren ndërgjegja për mëkatet e mia." Osmani radhiyallahu anhu e pyeti: "A keni nevojë për diçka?" Ai i tha: "Unë kërkoj vetëm mëshirën e Zotit tim." Hazrat Osmani radhiyallahu anhu e pyeti: "A ti caktoi ndonjë mjek që të kujdeset për ju?" Hazrat Abdullahu i u përgjigj: "Mjeku më ka sjellë në këtë gjendje." Domethënë ai u shpreh që pajtohej plotësisht në vullnetin e Zotit.
Hazrat Osmani radhiyallahu anhu e pyeti, "A të caktojnë ndonjë ndihmë nga shteti?" Ai u përgjigj, "Jo, faleminderit, nuk kam nevojë." Hazrat Osmani radhiyallahu anhu këmbënguli dhe i tha, "Ajo do të shërbej vajzave të tua." Ai ja ktheu, "A keni merak që vajzat e mia do të mbeten të papërkrahura?" A keni merak që vajzat e mia do të mbeten të papërkrahura? Unë u kam lënë amanet vajzave të mia për të recituar çdo natë suren Al-Waqi'a. Kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam që kushdo që reciton suren Al-Waqi'a çdo natë, kur nuk vuan nga skamja. Kjo ishte shkalla e bindjes dhe mbështetjes ndaj Allahut të këtyre ujeve të ndritur. Salma ibn Tawami ka thënë që njëherë një person nga Medina shkoi në Kufe për të takuar Abdullah ibn Mas'udin radhiyallahu anhu. Gjatë bisedës, ai i tregoi një ëndër në të cilën kishte parë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte ulur në një mimber të lartë, ndërsa Abdullahu ishte ndenjur pranë tij. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju drejtua Abdullahu dhe i tha: "O Ibn Mas'ud, eja pranë meje, sepse tregon shpërfillje ndaj gjërave të tjera." Abdullahu i pyeti atë njeri: "A me të vërtet ke parë këtë ëndër?" Ai u përgjigj: "Me pohim." Pastaj e pyeti: "A ke ardhur nga Medina deri këtu vetëm për të marrë pjesë në gjenazën time?" Domethënë, ai kuptoi që i kishte ardhur koha e largimit nga kjo botë dhe me të vërtet nuk jetoi gjatë pas kësaj ngjarje. Hazrat Osmani radhiyallahu anhu kishte mësuar për sëmundjen e tij, prandaj ai e porositi për të kthyer në Medinë. Ndonse banorët e Kufës këmbëngulin për qëndrimin e tij dhe i premtonin se do ta ruanin atë, por ai veproi sipas porosisë së kalifit. Ai u tha banorëve të Kufës se duhet t'i bindej urdhrit të kalifit. Së shpejti do të shfaqen disa ngjarje të rënda dhe unë nuk dua të bëhem shkaktari i tyre. Duke thënë këto fjalë, ai u kthye te kalifi në Medinë. Ai ndroi jetë në vitin 32 të Hijretit. Sipas një rrëfimi, ai ndroi jetë në moshën 70 vjeçare, ndërsa sipas një transmetimi tjetër, ai ishte rreth 70 vjeç kur u largua nga kjo botë. Hazrat Osmani radhiyallahu anhu kishte udhëhequr gjenazën e tij dhe ai u varros në Xhenetul Baqi. Sipas një transmetimi, pas vdekjes së Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu, Abu Musa al-Ashari radhiyallahu anhu e pyeti Abu Mas'udin: "A besoni që Abdullahu ka lënë dikë në këtë botë që është i barabartë me të në vlerat dhe veprat?" Abu Mas'udi ju përgjigj: "Shiko, kur nuk na lejohet të shkonim te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'udit i lejohe. Kur ne nuk ishim pranë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'udi i shërbente profetit dhe përfitonte nga shoqëria e tij. Prandaj si është e mundur që dikush të ngjajë atij?" Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu i përmbahi rreptësisht sunetit profetik. Njëherë dikush e pyeti Aishën radhiyallahu anha se janë dy sahabë të profetit sallallahu alaihi wasallam. Njëri prej tyre nxiton në qeljen e agjërimit dhe në faljen e namazit, domethënë me njëherë pas perëndimit të diellit, ndërsa sahabiu tjetër vonon relativisht. Hazrat Aisha radhiyallahu anha pyeti: "Cili sahab nxiton?" Ai u përgjigj që Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu është ai i cili nxiton. Hazrat Aisha radhiyallahu anha i tha: "I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vepronte pikërisht në këtë mënyrë që e ndjek Abdullah ibn Mas'udi." Ka edhe disa transmetime dhe ngjarje të tjera nga jeta e Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu, të cilat do t'i përmend në të ardhmen. Allahu na mundsoft të ecsim në gjurmët e këtyre yjeve të ndritur të Islamit dhe na mundsoft të ndjekim modelin e tyre dhe shembullin e tyre. Amin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر